Ndryshimi i emrave të rrugëve, urave, sheshëve, bulevardeve dhe shkollave në Tetov ende nuk ka marrë rrugën e zgjidhjes institucionale. Kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami disa herë ka thënë se është duke pritur kadastrën që të bëjë një studim ku do të regjistrohen të gjitha rrugët, sepse sipas Kasamit ende ka rrugë që nuk janë të regjistruara në Tetov. Në Tetov ne kemi një projekt pak më të gjerë që gjithë rrugët e Tetovës të emrohen, edhe njerë për e përsëris që fatkesisht tu ne presim një them studim që duhet të bëj katastra, enti i katastrës të Maqedonisë, të cilin edhe më tutje nuk e kemi. Nëse nuk do të sigurojmë të njëjtën, do të duhet ne si komun të bëjmë një studim të tillë të regjistrimit të rrugëve. Thonë edhe më tutje ka plot rrugë në Tetov të cilat nuk janë të regjistruara dhe për të mbërë emrim e tyri që është obligimi komunës duhet të jenë të regjistruara dhe regjistrimin e bën katastra, më thonë enti katastrës. Nga kadastra e Maqedonisë së Veriut, deri më tani, nuk janë prononcuar as pak në këtë drejtim, duke anë shkaluar pyetjet e medjave dhe prononcimet e kryetarit të komunës së Tetovës, Bilal Kasami. Në këtë drejtim, kreu i komunës së Tetovës sërish të shtëzotuar se nëse kadastra nuk e bën regjistrimin e rrugëve, atëherë në buxhetin e vitit të ardhshëm do të parashihen mjete që komuna vetë ta bëjë një akt të tillë, duke respektuar dispozitat ligjore. Nëse ata nuk do ta bëjnë, do na duhet që së paku vitin ardhshëm ta parashojmë në buxhet, sepse është një ndërmarrje që do të kushtojë, ta parashojmë në buxhet, të bëjmë regjistrimin e rrugëve dhe pastaj me një vendim, them, gjitha procedurat ligjore të respektojmë, që të bëjmë edhe emërtimin me cilën do të jetë publik, do të jenë të konsultuara gjitha, them, shtresat e shoqërisë, gjitha individ të interesuar, gjitha grupacione të interesuara që të kemi një emërtim adekuat me realitetin e sotit. Ndërkaq ende nuk dihet nëse për ndryshimin e emrave do të duhet të përdoret parimi i badenterit në Këshillin e Komunës së Tetovës, pasi që kryetari i Këshillit Besar Durmishi insiston se me regjistrimin e fundit maqedonasit në Tetov përbëjnë rreth 18% të popullatës dhe parimi i badenterit nuk vlen. Por edhe për skaj kësaj, dy partitë maqedonase VMRO, DPMNE dhe LSDM janë kundër, kurse asnjë arsye theksojnë se Komuna e Tetovës ka çështje më të rëndësishme për të zgjidhur. Nga shoqata jo qeveritare e akademikëve shqiptar që kanë punuar projektin për riemrimin e rrugëve dhe institucioneve në Tetov, ko më parë kanë thënë se kanë dorëzuar nismë dhe se ende po presin që komuna të ndërmarrë hapa konkret. Në Tetov ende ka shumë emra të rrugëve dhe shkollave që as pak nuk përkojnë me realitetin etnik ku dhe pse shumica e banorëve janë shqiptar, megjithatë ata përballen me emra të cilët janë vendosur në kohën e sistemit komunist. Së fundmi në Maqedoninë e Veriut janë shkaktuar tensione të mëdha, shkaku se një rrugë në Çair të Shkupit ka marrë emrin e veprimtarit kosovar Adem Demaçi. Madje edhe pse atje janë respektuar procedurat e nevojshme institucionale, megjithatë kampi politik maqedonas nuk gjen qetësi duke mos pranuar realitetin se një rrugë në Shkup do të mbajë emrin e Demaçit.